Të gjithë këta persona unëzorën nga gërmadha të ndërtimeve të shambura. Nga të lënduarit të mbushën spitalet plot në java të Indonezis, prandaj edhe ndima par për disa u bënë oborët e institucionave shëndetsore. Këta ishë viktimat të tërmetit me magnitud 5.6 shkall të riterit, ku së paku 162 persona u konfirmuan të vdekur. Ekipet e shpëtimit po vazhdojnë gërkimin edhe për të mbjetuar të tjerë që kanë betur në nërënoja. Guvernatori i avës përëndimore Ridvan Kamil konfirmoj për mediat lokale numrin e viktimave të kësa tërgoj se 700 persona morën lëndime. A i tha se numrit plegosurve dhe viktimave ka gjas rritët, sepse ka endë shumë njerës të blokuar në ngërmada nga një rëshqitje masive dhe otë.